Pfizer, jo më AstraZeneca, dhe kësoj që na erdhi nga shteti mik i Kroacisë prej 10.000 vaksineve gjithsej. Synimi ynë është që sa më shpejt të marrim sa më shumë vaksina në mënyrë që në stinën e verës të mund të vijë mërgata jonë, dhe kësisoj të jep një hovë rimëkëmbjes ekonomike në kusht të pandemisë gjatë stinës së verës që është te e të rëndësishme për vendin tonë, kur kemi parasysh se remitonë të tjenë dyku zyrtarisht 16% të brutë produktit vendor, por realisht mund shkojnë edhe në 25%. Mëtej, ne kemi theksuar me programin tonë që është domosdoshme të kemi një kulturë të re të qeverisjes në të cilën transparencë radikale, kompetenca profesionale, integriteti personal i zyrtarve bëhen bashk dhe në këtë mënyrë si vlera të kësaj qeverisje fillojnë këtë kapitullin e ri të Kosovës mas luftës, i cili edhe duhet të jetë në nivel të detyrës sa i përket mbështetjes së madhe popullore të llojit plebishitar që ishte me 14 shkurt, por gjithashtu të ta kalojmë me sukses sfidat të cilat na presin në javët, muajt e vitet në vijim. Natyrisht që ne kemi fituar me dy fjalë kryesore, e ato janë drejtësia dhe punësimi. Andaj vetingu në prokurori, në gjyqësi, për ta bërë prokurorin aktive e gjyqësorin efikas dhe në nivellit e larta të policisë dhe inteligjencës është sigurisht kryefjalë e reformës në drejtësi. Nuk do të lejojmë që të ketë asnjë qytetar në varfëri ekstreme me këtë mandatin tonë të parë, pra bëhet fjalë për ata 100.000 qytetarë që jetojnë me më pak se sa 1 euro në ditë. Mandej do të rishikojmë edhe skemat asistencës sociale, edhe do të reformojmë sistemin pensional, do të aktivizojmë fuqinë punëtore dhe do të sigurojmë shtesat për fëmijë, siç i kemi thënë në platformën tonë elektorale, duke mos harruar punësim të garantuar sezonal për një anëtar për familje, pastaj një vit për të rrit prej moshës 16 deri në 18 vjeç dhe rimbursim në fund të vitit për familjet e varfëra. Meqense shkollimi i hershëm është shumë i rëndësishëm, do të kemi 16 shërbime të reja në këto 4 vjet. Onë mban Kosovës dhe me atë bërnimin e përballueshëm social të ndihmojmë çifteve të reja, grave kryefamiliare e kështu me radh me skemat 150 euro për 150 muaj, përkasisht 120 herë 120. Do të arrisim pagën minimale në 250 euro për 40 orë pune në javë dhe gjithashtu të angrisim pragun e pagës që nuk tatohet në nivelin e pagës minimale. Pra nuk ka kuptim që dikush ta ketë pagën minimale të paguajë atë. Vetëm paga mbi pagën minimale fillon të tatohet dhe do të sigurohemi në këtë mënyrë që ata që i kanë pagat më të ulta të mos jenë buzë mjerimit në fund të muajit. Do të përmbyllim zhvillimin e sistemit informativ shëndetësor dhe të fillojmë me rritjen e fondit të sigurimeve shëndetësore. Ju e dinit që në vendin tonë ka sigurime për automjete, po jo për njerëz, dhe kemi nevoj përveç se ta demokratizojmë vendin tonë edhe ta humanizojmë sistemin shtetëror, ku në epicendrë është njeriu e jo gjësendi. Deri në fund mandatit do të përmbyllim reformën e administratës publike, do të zbatojmë diversifikimin e burimeve të energjisë dhe asetet strategjike do të mbështesim në mënyrë që ta zëmë edhe trepshën ta bëjmë ndërmarrje fitimprurse, me çraste vëm theksin përveç të diversifikimit burimeve të energjisë edhe të eficiencës energjisë elektrike, të siguria e furnizimit të qëndrueshëm me energji elektrike, por në të njëjtën kohë që nuk duhet harruar edhe me çmime të përballueshme, sepse në fund edhe për politikat tona industriale, edhe për investitorët tona kryesore është kostoja që duhet të paguhet me rastin e konsumit të energjisë. Deri në fund mandatit do të angazhohemi që të kemi qasje në ujë të pishëm, sepse ka shumë vende në Kosovë ku nuk kanë ende qasje në ujë të pishëm. Dhe gjithashtu ta zgjidhim këtë problemin e mungesës kanalizimeve, pra ta bëjmë problem të së kaluarës, çështjen e ujrave të zeza onë në banë Kosovës. Në infrastrukturë të mundësojmë finalizimin e
lidhjeve të cilat i kyçen rajonet dhe ndërtimin e oksit të Prizren të Tov, me cilën shumë shpejt do të fillojmë edhe me projektin e fizibilitetit për këtë aks të rëndësishëm midis Kosovës edhe Maqedonisë së Veriut.